shkuarje tek tyrbet. Na shumë e respektojnë veprën e Sultan Muratit, një vepër madhore, cilin e ka bon vitin 1389. Edhe nuk ka gjak shqiptari musliman që nuk e dën dhe nuk e respektojnë veprimtarinë heroike të Sultan Muratit. Në vitin 1389, ju e dini vëllezër të dashur, fitoria muslimanëve kundrejt serboslavëve në betejën e Kosovës, edhe ato Allah azza wa xhel e ka ndihmu popullin e shqiptarisë për ndryshe këtu, unë e ti se këshum, po s'ki shumë ditash me fulqe, pasha zëtin, mas me pas fitu, Sultan Murati, në vitin 1389, në betejën e Kosovës, kundrejt Karagjorgjave të Beogradit, na nuk këshum dit shqip me fulqe, as nuk këshum dit me thirezan Muhammedi, as nuk këshum dit me thonë, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. E na respektojmë i mirë, pa na nuk shkujna me lyp ndim të vërri ti. As të vërri pejgamberit a.s. As të vërri Khulefaur Rashidin. As të vërri e askujt pe as një dëshmorve. Se ata nuk kanë vdek që na me shku të vërret e ty në më u përkull. Për ata kanë vdek që neve me na fut në kry për kullin i Zotit Gjelle Gjelalu u. Edhe në gënë Zotin dhe kurban për Zotin preni. E që ka bojnë sëtë? Shkujnë të tyrbja, preni ato një kënës. Dikush e pret një pull, dikush e pret një kurban, dikush e pret një dash, dikush e pret një dhi, dikush e qen një vë, dikush e qen i qen dy vë, dikush që shko mundësi njeri. Mirë po ju bëj apel, dine se në udhë bila edhe 5 cent mi qu, me qatë njetë që shkojnë, del pe imamit. Pse? Pse me prej kurban? Pse vëlla mash në është djallin, s'po hinë punë djallin, as kena nevoj me hinë punë, na i kishëm punë mirë, e po me një maj, qka përdojnë me hinë punë, na kej punë t'i kishëm mirë. Pra ndaj, vëzër të dashur, ju bëj apel, për i zetë zotit, Gjelle Gjelalu hu, keni kujdes satë ma shumë, sepse dini islam kështu nuk pranën, feja islame kështu nuk toleranë. Këto sene vlozën jënë bestutni, ma dje nuk janë pjesë e besimit poplit tonë, nuk është pjesë e kulturës poplit tonë, ndështë atë ne pa dituri njerëzit i kanë bo se nuk kanë ditë, edhe vedia e islamit vetëse nuk kanë ditë. A kur ja kemi spjegu për shambull njerëzve tanë, ja kemi sëqaru gjematit tonë, ja kemi sëqeru miletit tonë, formën matë bitë mëshme, ata kanë kuptu.